8 marsi është dita ndërkombëtare e gruas. Edhe këtë vit është pritur në mënyra të ndryshme në vendin tonë. Festime, takime apo edhe indiferencë. Dërsa në Durrës, këtë mëngjes, sheshi qendror i qytetit ishte mbushur me këpucë të kuqe dhe karefila të bardhë. Instalacioni këpucë të kuqe nisi në qytetin e Juarezit. Në 22 gusht të vitit 2009, filloi si një marshim për 33 gratë të vrara. Vit pas viti, këto hapa solidariteti ushtuan në emër të mungesës dhe dhimbjes që këto humbje jetësh sjellin të shoqërit tona. Një ide që ka gjetur mbështetje dhe përkraje duke u përhapur nga Amerika në Evropë. Këpucët e kuqe është një kujtesë kolektive, një thirrje, një vakum, një marsh i heshtur. Një nisëm që nisi nga Durrësi dhe sipas ideatorës Driada Dervishi, këtë vit do të jetë e pranishme edhe në qytete të tjera. Këpucët e kuqe, instalacioni i artistes meksikane Elina Chovet, këtë vit zgjerohet edhe më shumë duke u bërë pjesë e Fem Festit, festivalit të parë të gruas në Shqipëri, dhe për këtë arsye instalacioni është këtë vit jo vetëm në Tiranë, por edhe në Berat, edhe në Durrës, dhe mendoj që ashtu siç është përhapur në të gjithë botën, është një gjë shumë pozitive që kjo nismë e cila është duhet ta theksoj tërësisht vullnetare, po përhapet dhe po merr këtë përmasa në Shqipëri. Ky instalacion është një thirrje ndërgjegjësimi dhe solidariteti përballë dhunës që ushtrohet kundrejt grave në vendin ton dhe kudo në botë. Vetëm një ditë më parë, një 24 vjeçar në Durrës ra në prangat e policisë pasi ushtroi dhunë fizike dhe psikologjike ndaj bashkëshortes së tij.